Policia e Durrësit ka arrestuar në flagrancë një 42 vjeçar, duke vjedhur në një pallat që ishin larguar banorët si pasojë e tërmetit të 26 nëntorit. Mësohet se në pranga ka rënë shtetasi me inicialet LT, banues në Durrës, i cili po vidhte në një pallat në lagjen 17. Drejtoria vendore e policisë së Durrësit në kuadër të planit të masave për garantimin e rendit dhe sigurisë, si dhe parandalimin e vjedhjes së pronës, ka shtuar masat e kontrollit dhe të prezencës së policisë në territor, mbi të gjitha në ato zona ku banesat janë braktisur nga banorët si pasojë e tërmetit. Si rezultat i kontrolleve të ushtruara nga shërbimet e komisariatit të policisë Durrës, u arrestuar në flagrancë shtetasi me inicialet LT, 42 vjeç, banues në Durrës, pasi u kap në flagrancë duke vjedhur në një pallat. Materialet e kësaj çështje i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor për veprat penale, vjedhje dhe sigurim i mjeteve për vjedhje në bashkëpunim.